Далем. Далем вот так. О, Чишкеву. По Чишкеву, оре. Оре. Секунду. Më bë në veshët apo më bë në veshët mua? Ë? Si këndo ka mu këtu, pa që nuk këtu? Ë? Nuk e kuptoj? Ë, mo, Ylvi, si ka lobe? Yli? Afro, afro. Yli? Afro, thash. E që në dë thotë të vlajit, ty jamo, pasha. Ty jamo, Yli. Ty jamo, gjika. Si të kamu? Zbën, mo. U, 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 u. Kamo. Jamo, bëjo. E, dhe e dia, për këtë zëbemo pasha, e dia që do vjetë më kërkoje falje, e dia, e? Të të kërkoja unë falje? E, mo, ti. Si falje? Po falje, mo, dhe. E di që anë thangë këta këtu, mo? Qa të thangë? Do vijë Lviu të të kërkoj falje ti. Kush të thangë ty këtë për mua, mo, pasha? Këta, mo, po për. Kush? O, jo, mo, e ka gabi, mo, pëse të kërko kanë falje, ose se kupto, unë tha se ke ardhë për mirë ti. Ke kënduar këngën time, edhe paleja. Po, mi, mo, e ka këmë të nduar, në regu. E kam kënduar, mo, pasha, siç kam kënduar Aliun, Marinën, Kenën, Vlezrit, të madhin dhe të voglin, edhe Aurelën me 20 pompa. Kështë? E, mo, e. Po, mirë, mo, Ylvi, se nuk bën këndet tu atje dhe të performosh live? Po, kush ka pasur ko, mo, pasha? Kush ka pasur ko? Unë edhe në pushime shkoj në koncerte. E di, atë. E di, mo, pasha. Dhe jo këtu. Këndoj, o vëlla, këndo, po mos i deformo. Kush i deformoj, mo, vëlla, kush i deformoj? Ti. Kush? Unë, po të buron, mo, pasha. Të buron nga shpirti artisit, të vjen vetë. Pasaj, baza ka rëndësi, se ato të tjerat janë nuanca. Ah, më rëndë të një pika, kur këti nuanca. Sot këj, more. Po, unë ka vizatuar qelqin e solit me gjithë pentagram në përmuret e shtëpiz, mo, pasha. Angela, unë të këndoj këtë, unë tha se kishe ardhu me lafe të mirati, mo, pasha. Ti që nge negativ, më duket. Dhe jo, pa, bale, orkestrën e ka aty. Urdro. Publiku nga vlerëson, e ja ta këndojnë bashkë. Po, mi bo letë nga vlerësoj publiku, se por a buke e nu. Hajde, ta provojnë. Qa thotë të mu? O, më pasha ta këndo ju këtë. O, quna, ma jemi ti tregojmë që këti maestros. Jepi, jepi. Të erda pa pritur moj, të jeta vështë e tur, dhe sa më që ke ligur moj, sa më që ke tre. Okej, ke marrë fjallë të mija, ke marrë muzikën tënde, për kokën tënde qa ke bërë? Po lëj këto mojulli, kushe mori, kushe gjeti, është e imja, është e jotja, sot nërsot... është e jona Shqipëria. Jo, ti mos më bëjmë asin fortë, më jep një lagë më atë shpetë. Provoj më një shpetë, po provoj po qatë du është ti bërë. Kur do vemi këto behar në kësa Milano i mar, më dërmi apo në janë së të ndërsi ke mar. Hajde, hajde, se më rajime, a ku të sojtë me pusime, ku të duë shpirtim E
E vom aici în a trâmbeti tani tot tip me cânte tu ai bă. Vom miro, ca pe njër. Mai ep și një akord apro. Kudo vemi këtë beharë, në dërmia në himarë, në dërmia më himarë, as në ndër që ke pa. Kudo vemi këtë beharë, në dërmia të himarë, kudo vemi këtë beharë, as në ndër që ke pa. Eja, eja, se brahime, e ku të gjojtë dhe pushime, ku të dua shpirti im, vetë të ty bashkërim. Ora, pojtë më përqe, ora, për kokë të plakës. A, mo, e thua me vërte, mu, Basha. E thua me vërte? Për kokë në tënde, më përqe. Do t'a bësh këshu si u mama, ba, bëj qefin. Okej. Do t'a bësh? E të nora shtire? Jo, unë... Pa i kur ti se e di që do i kësh ke shumë punë, më Pasha. Jo, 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 dua të këndojmë një gjë bashkë. E bëjmë dot, më Pasha. Dhe jo, dhe ke qenë vlaj, jo, dhe ta bëjmë, dhe ta bëjmë andesi nga e dua unë. Si e doti, qa doti? Këngën e verës, vla. Këngën e verës? Gasër e hare. A, sa më pëlqenë ajo këngë. Për të madhin Ylvi Baga që në nderoj sot. Edhe për të madhin. Ylvi Baga. Qdo thot baka këtë her Njërës nja pira kërin Për ndin pje më ther Ca e tine, ca zetin Qdo thot baka këtë her Njërës nja pira kërin Për ndin pje më ther Sot i krysh një her Mori uje për një fer O mësuri dhe rap mësuri Trejtë e temi kja më shpuri Më lërë të do puth një her Të më dare shkreta për O shokë Buka si vera Si vera E ta shuri Faleminderit, më Pasha. Faleminderit, më Gjigan. Edhe gëzofshi në shpira tuaja, inshallah. Faleminderit. Hajde, më Pasha, dhe të qeras një kafe.